reakcioni autoritetit komtar të ushqimit që ka ndodhur këto dit, ku ka vijuar kontrolin për të jemi dhe në pragun e festave të fund vitit, ako u ka ushtruar kontrole në gjithë vëndin, ku janë gjobitur 4 subjekte dhe blokuar produkte ushqimore. Trupat inspektues të drejtorive rajonale ako u tiran dhe kukës gjatë kontroleve zyrtare të kryera në 4 subjekte me natyre aktiviteti market, supermarket, prodhim për produkte ushqimore, konsumtës konstatua në fakt një sër problematika shmiq me dokumentacionin, mangësi në gjurë mu e shmëri, mangësi në etiketimin si dhe rezultateve jo konform të raporteve të provave ushqimore. Për shkelje në konstatuar nda e subjekteve, janë vendosur masat administrative me gjob në vlerën e 650.000 e këtë reja apo 6.500.000 e këtë vjetra, si dhe u blokua një sasi prej gati 350 kg produkte deri në plotësimin e kërkesa. Ka patur gjithashtu edhe kontrole të martën, po ashtu AKU ka ushtruar kontrole në dy subjekte, në Fjerë dhe Korçë, pra nga Tirana, Kukës, kemi dhe Fjerë dhe Korçën, me aktivitet market dhe prodhim për punim produkt mishi dhe nën produktet e ti. AKU ka ushtruar kontrole në dy subjekte, me aktivitetet të tila, nga kontrole ushtruar në ambjete e subjektit në qytetin e Fjerët, ka rezultuar se subjekti kishtë në problematika në plotësimin e dokumentatorën tentacionit, ndërsa nga kontroli ushtruar në atë të qytetit të korqës të subjektit market, u konstatua të produkteve ushqimore të skaduara, të cilat u kishtë e kaluar a fati i përdorimit. Për shkeljet e konstatuara, trupa inspektues ka vendosur masat administrative me gjobë në vlerën totalet të 400.000 lekve uh, të vjetra apo 400.000 lekve të reja apo uh, 4 milion lekve të vjetra, si dhe masën blokim produkti me destinacion asgjësim, sigurisht kjo edhe pak përse e përket produkteve të mishit të cilat janë të rëndësishme, mbi të gjitha të kenë kontrol, sepse mund të cilin një toksikim, uh, si që kanë folur edhe mje këtë herë pasere në masë. Uh -huh. um,